Kejta Ferra, kandidate e Partisë Socialiste për qarkun e Durrësit, është takuar sot në vijim të fushatës së saj elektorale me organizatën e veteranëve të luftës. Pasardhëse e dëshmorit i suf Ferra, emri i të cilit është vendosur në një shkollë nëntëvjeçare, kandidatja Ferra ka vendosur që paraditen e sotme ta kaloj me veteranët, familjarët dhe pasardhësit e tyre. Kandidatja ka bashkëbiseduar me veteranët, duke premtuar dhe vëmendje për këtë organizat. Ferra e ka cilësuar si një obligim, jo vetëm familjar, por tashmë dhe si një antare kësaj organizate, dhënien e ndihmës për vazhdimin e aktivitetit të saj. Sot jam emocionuar, pata fatin të prezantohem përballë organizatës veteranëve. Pata fatin gjithashtu të marrë dëshmin e pasardhësit të veteranëve, sepse unë jam besa e dëshmorit Jusuf Ferra. Është nder dhe privilegj që të jem edhe zyrtarisht përfaqësuese e kësaj organizate. Tani unë kam obligim edhe zyrtar që të kontriboj në këtë organizatë, që në punën e saj për përçimin e nderit dhe të respektit të heronjve tanë në përbreza. Aktiviteti u zhvillua në ambientet e jashme të shkollës nëntëvjeçare Jusuf Ferra. Fejda Ferra renditet e 11-ta në listën për deputet të Partisë Socialiste në qarkun e Durrësit për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit.